من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Hamd Allahut në tokë I bojmë, hamd Allahut në qiell I bojmë. Kudo që kena mundësi me kanë, aty Allahun duhet me përmend, kur prej rrugës Allahut mos mu largu, me lejen dhe ndihmën atij Allahut, atij kof shumë fal, me shku inshallah në xhennetet e Allahut mu rahatu. Amin. Përshëndetje dhe shumë selame pejgamberit alayhi salam, me I dërgu salavatet më të përzemërta atij të bekumit, me ja adresu se jemi me fat që I takojmë ummetit Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes tij, shokëve të tij dhe mbar ummetit tij deri në ditën e madhe të llahtarisë, në ditë kur I madh dhe I vogël para Allahut kemi me u prezantu. Wallahi ditë e madhe, ditë e vështirë, po mëshira Allahut është ma e madhe, e shpresojmë, e presum, e kërkojmë, Allahu na mundsoft me rahmetin e Tij I madh Zot me na trajtu. Vëllezër të dashur, më lejoni nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit tim, t'ju përshëndes të gjithëve me assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. E lut Allahun e madhnum në këtë ditë veçantë, e cila është dita e Gjuma, dita ku ne të bohemi për të kryer obligimet tona madhështore para Allahut te baraka ve taala, I cili nuk e harron edhe nuk e anashkalon ftesat tona që na e ftojmë mëshirën e Allahut. Na vllazën I lutemi Allahut dhe I kërkojmë ndihmë. Allahu e don njeriu I cili I bën ibadet atij. Allahu dhul xhelal e respekton ibadetin ton. Allahu e çmon edhe e don prej neve atij mi ju lut, atij mi kërku ndihmë, sepse për këtë edhe na ka kriju. Allahu I madhnueshëm do të na pyet, madje në ditën e Kiametit do t'i pyet edhe pejgambert, do t'i pyet edhe shahidat, do t'i pyet edhe njerëzit, do t'i pyet të mëdhejt e të vegjëlit, do t'i pyet ata që jetuan gjatë, ata që jetuan shkurt, do t'i pyet të gjithë Allahu, do t'i marrë në pyetje se çka keni bën për fen time, çka keni kry punë në këtë dynja, për çka ja u besova tokën, ja u besova qiellin, ja u dhash mirësitë e panumërta, ja u fala mirësitë dhe bereqetet dhe begadit, që nëse ne ndalemi edhe fillojmë ti numërojmë, fillojmë ti ngjehemi, nuk mundemi me I numëru, nuk mundem me I kufizu atë ka përgatit edhe ka dërgu Allahu dhul xhelal mirësi. Prandaj mirësitë e Tij dhe begatit e Tij janë duke na rrethuar në vazhdimsi. Edhe është çudi që si njeriu shpesher I harron të mirat e Allahut edhe nuk pozicionohet duke falendëruar Allahun, por në uzu billah mos shoft për gjuhëve tona, duke qenë mirësitë e Allahut, duke qenë begatit e Allahut, ai e mohon Allahun. Toka është e kujna, qielli është I kujt, ky ujë që ti e përdori është I kujt, ky shi I cili e freskon tokën, ky diell I cili e nxen tokën, fryma, ajri, gjitha të mirat e Allahut që janë këtu, të kujna janë. Po ti kush e ka qi Zoti më vëlla, po pse s'penal ymrin tën? A ka kush që ka qef mu plak? Hajde nale ymrin, thuj s'po du mu plak, s'po du mu dobësu, po du me konë gjithë I shnosh, gjithë vital, që të shnet që e kam, që të fuqi që e kam, po du mu konë I furë, që të po du me nejtë gjithë. Jo, ti nuk mundesh me ndërpërej procesin e Allahut. Ky është procesi e Allahut I instaluar të njerëzit, I cili ka me vazhdu deri në pafundësi. Për këtë arsye, ka thonë pejgamberi alayhis salam, dy sene nuk kanë ilaç. Të koft ymri, pleqmia nuk ka ilaç, edhe e dyta ka thonë nuk ka ilaç e deka. Nuk ka mundësi me ndalë vdekjen. Do të thotë edhe pleqnia, po edhe vdekja janë dy procese të cilat Allahu te baraka wa taala I ka instaluar bit Ademit alayhis salam. I ka instaluar jo vetëm njerëzimin, po I ka instaluar në të gjithë njerëzimin, gjithë gjallësat, madje vëllezër të dashur, do të vijë koha
kur edhe ky diell i cili është shumë gjigant, është shumë i madh si një prej trupave kryesor qiellor të atij sistemit, madje edhe është quajt komplet sistemi diellor është quajt në emrin e tij, ky diell i cili është një prej trupave më madhështor që ka folë Allahu te baraka u taala, do të vijë një ditë që do të përfundoj. Madje ju e dini, ka thënë pejgamberi alayhis salam, nuk ka më bë kiameti derisa nuk lind diellin perëndim, edhe të njëjtën kohë nuk perëndon në lindje. Madje thot pejgamberi alayhis salatu selam, para se me lind në perëndim, edhe para se me perëndu në lindje, do të ndrohen kohët e lëvizjes së diellit, thot atë natë, thot do të jetë nata më e gjatë e njerëzimit. Do të presin njerëzit me lind dielli mu qun sabah. Prit nuk ka. Zgotet edhe 24 orë kanë me nejtë në terë njerëzit. Mi po thujnë djetarë, Allahu dhul gjelal mos nas provoft na ditë. Ja Rabbel Alemin, sa është në ranë. Kush bje shahadet, Allahu dhul gjelal mos as provoft me atë ditë. Të dashurit e mi, atë natë pas kanë mu tranu një pjesë e modhe njerëzis, prej angthit, pejtute. Pas kanë me ndi pasigurin shpirt njerëzimi. Qërë vllazni, ka herë kur njeri e harran me përmen Allahun, e harran me i ba Allahut ibadet, e rrok një pasigurin shpirt, edhe rrok një angth. Këtë angth, këtë pasiguri, vallahi, nuk e hje kush pas përmenit e emnit Allahut. Kur thua Allah, gjelle gjelaluhu, kur e përmen emnin e Allahut, kur bjen shahadet, kur kërkan ndihmën e Allahut, Allahu dhul gjelal, ty ta qëtësën zemrën, ty Allahu dhul gjelal, ta ndryqën mendjen, ty Allahu dhul gjelal, ta jep një siguri, në iman, ka thonë Allahu në Kur'an, elledhina amenu, o lem jelbisu imanahum bidhulm, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Në gjuhën të në Shqipe, këtë citati bukur kuranor, do më thonë, ata cilët kanë besu, ata që kanë besu, edhe e kanë rujt imanin. Qysh me rujt e vllazni imanin? Mos me bo shirk, mos me bo shëq zëtin, ati kof shumë fal, e kanë rujt imanin, nuk e kanë përly imanin. Allahu dhul gjelal ty në njerëzve, inshallah dhe na jena për ty në ja Rabbi me rahmetin tanë, Allahu na mundsoft, thot Allahu këtyne njerëzve, pra këtyne besimtarve, do t'ja udhuroj, thot, sigurin, do t'jenë të qetë në zemër, në shpirt, ati syni nuk i dridhet. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, edhe do t'jenë të udhëzum, do t'jenë të drejtum, do t'jenë sigurt në rrugtimin e tyre drejt Allahut. Kështu vllazën të dashur, i kena pas edhe na burrat e mëdhej të shqiptarisë, cilin dush prej burrave të mëdhej kanë pas një vetë besim të jashtëzakonshëm. Ata vllazën nuk i kanë shiqu njerëzit në bazë pozite çfarë kanë. Nuk i kanë shiqu njerëzit në bazë pamje çfarë i kanë. Nuk i kanë shiqu në bazë do të thot mundësive të dynjas fare i kanë, por ata i kanë shiqu njerëzit në bazë të imanit. Po të ata bavakior dhe kryetari shtetit, e bavakior zinxhini, e bavakior ministri, e bavakior filoni që i ka pushtete, të ata kanë qenë njerëzit barabartë. Edhe ka po siguri, fjallën e vërtet ja ka thonë të rëq, nuk i ka bo lojka. Pse vllazni? Pse ka posë sigurin shpirtin edhe në zemrën e tij. Absolutisht, për shembull, ja për morëm një shembull të historisë tonë kombëtare, të cilin është mirë kjo rini, po edhe kjo pleqni, po edhe kejtina çka jena bit dhe bijat e këtij vatanit, edhe njerëzit e këtij vendi, e inshallah Zoti na forcon e na udhëzon e na drejton, se ka gja udhën e Zotit e kemi lëshu, e ka gja vllazën me zvetin i hasmëri, na u ka përzi për shkak se kemi përzi haramin, e ka gja vllazën të dashur, jemi ftoft të dashurit e mi, sepse imanin po munohemi të dashurit e mi si kur rejshëm me besu. A ke po kur thënë nana tëna dhe gjyshet tëna për një fëmijë të smut të shtëpia hangër bre, valla hangër si rejshëm të qyshna. Hangër si rejshëm, a ju paraqit që po hanë.
Në realitet nuk ka hongër. Qashtu edhe imani jënë është prezent. Qysh si rej shumë të besu. A Allahu të gjelal nuk rehet vllazër. Nuk mundemi në Allahu me mashtru. Për shembull, një prej shembujve që përmend historia jënë e që shumë pak ka hapësirë sot për shkak rrethonave të kohës, por realiteti do duhej më thonë gjithmonë, edhe nuk ka kush që ndron deri në kiamet, pavarësisht që po harxojnë e po munohen me ndru, edhe me largu dhe me tjetërsu, por realiteti ka me metë realitet. Ditës ton njerëzimi mu qunë ko, me thënë përdojna me ndru emnin ditës, me abonot, a munet bre kush me ndru ditës, emnin me abonot, ose notës me abot dritë, ose terët me abo dritë, ose dritës me abo terë, nuk ka mundësi, ose bukës me ndru emnin, përdojna me ndru emnin bukës, shkyre ti. Pse për na pengën emni bukë, se ta shka që zëtit ta në të mirat, shumë pak po hëtë buka, shumë po gjuhët buka. Po dojna me ndru emnin. A mundet kush me ndru emnin bukës? Qa ashtu sot po munuhën vlerave tëna, kontare dhe fetare, edhe të besimit tënë me ne ndru. Nëse dje u konë trimni, me pos fjale, me pos burë, me pos burnije, me pos besë e moral, sot pëthojnë nuk ka gojle se nëse din ti me mashtru, e din ti me i tradhtu njerëzit që kjo është burni. Nëse ti din me bo imoralitet e kurvni, që kjo është zotësi, kësoj si thoj zotësi, kësoj i thojnë qyqarlëk, kësoj i thonë ligësi, kësoj i thonë pabesi, tradhtis, kur si ka thonë heroizm, kur në histori i prej se e ka kriju Allahu botën, e derin kiamet, tradhtia ka me met, tradhti, pabesia ka me met, pabesi, imoraliteti ka me met, kurvni, kur këtu s'kan mundru në emrin e Allahu Gjelle Gjelalu, edhe pse sot, po mdruhen me emra tjirë, jo kjo është emancipim, jo kjo është vlerë, Petrit në le pak zonë, jo është vlerë, jo është përparim, jo është kështu, jo është ashtu, absolutisht e vërtetat e dashurit e mi, ka me mbet deri në ditën e kiametit e vërtet dhe kush që e ndrën, sa do që kanë me hargju, e ka përmen Allahu Gjelle Gjelaluhu, thot ata shpenzojnë e hargjojnë, thot që kanë mu hargju, që kanë mu shpenzu, kush që e nalë hargjimin dhe shpenzimin e tyre nuk e ka, mirë po të dashurit e mi, mirë po të dashurit e mi, veç edhe pak kështu, mirë po të dashurit e mi, binduni se realiteti dhe e vërteta në asnjë rrethon nuk ka që ndalet nderin ditën e kiametit. Kush e ka garantu këto? E ka garantu qaj që e kanë gjitë emnin. Kush e kanë gjitë emnin dritës dritë? Kush e kanë gjitë emnin terë terë? Kush e kanë gjitë emnin djelit djele, hanës hanë, e tëkës tëkë? Kush e kanë gjitë neve emnin shqiptar? Kush e kanë gjitë emnin neve besimtar? Kush e kanë gjitë emnin neve musliman? Kush e kanë gjitë emnin neve njeri? Ajo është Allahu i cili nuk ka lindë kur, edhe nuk do të vdes kur, deri në ditën e kiametit, sa do që të tjerë të munohen me ndru këto vërteta, dhe këto virtyte, këto nuk ndrohen, nuk tjetërsohen, nuk asgjësohen, nuk anashkalohen, edhe pse njerëzit hargjohen, e shpenzohen, mirë po kanë mukorit para Zotit, po para se me shku të Zotit, kanë mukorit në dynjo, edhe kanë me metë në faqet zezat njerëzimit. Mos i harroni vllazni këto fjalë, mos i harroni këto biseda, sepse këto biseda dhe këto fjali, këto neve na ruajnë identitetin ton, këto neve na ruajnë ngjyrimin ton, se dikush alo nuk e kupton çfarë do të thonë fjala identitet. Identitet do të thonë ngjyrim. Ti e ki ngjyrën tonë, ti e ki erën tonë, ti e ki pamjen tonë, ti e ki historinë tonë, që kjo është identitet. Ti me pos ngjyrën tonë, ti me pos erën tonë, ti me pos plesh kanë thonë urën tonë, ti me pos atë frymën tonë, e fryma jun, era jun, ura jun, pomja jun, besimi jun, është vllazni besa, kush që ndrën deri në kiamet nuk ka, edhe pse po munohen mu harxhu. Vesh një shembull për historisë kombëtare, nuk e harrova të dashurit e mi, ajo është në fillim të shekullit e 20, kur rani pjesë e bukur e madhe tokave të shqiptarisë në thundrën e Serboslavisë, e plët slavëve tjerë koj shi që i kemi grabitqare, mu munu me këthy historinë mraps, ki që ka me fole, ki që ka me morë nasihate, haj me detë zote boft hajri jara bela alemin, mirë për të dashrit e mi, një prej burrave të mëdhejt, historisë të kombit tënë, një herë vllazni ushtria e Kraljevis, na e kanë zonë esir, o vllazni i bjen robi, o vllazni i bjen rob lufte, pej tyne aj ka qeni burri madh, të cilin sot një pjesë e modhe e historisë ku mbiton do duhej më umbur me historinë e ti. Kush është ai njeri? Ai është Ahmet Delia. Ahmet Delia, vllazën të dashur, një herë nxojnë esir Serboslavia,
edhe këshiqat ti tash atë qetësinë e ti, atë burninë e ti, ka deri Zotit, Zoti e pas ka shkru, me këtë sprovë mu më sprovu, edhe besimtari si në vështirësi, si në lehtësim, si në komoditet, ku do që t'jetë, a do të me ndru muslimoni? A do të me ndru shqiptari? Pse jam në vështërsi e tash me ndru qëndrimet? Pse jam në lehtësi e në komoditet me harru Zotin? Nëse jam në vështërsi e në fukarallak mullë në gjami të Zoti, si ti bëj pun pak ma mirë, ik pej Zotit, a qështu bën shqiptari, a qështu bën muslimoni? Ullu. Kështu që vllazën të dashur besimtar, a ndodh kjo punë asnjë rrethon? Jo, kur nuk ka ndodh. Edhe të dashurit e mi, Ahmed Delia, të dashurit e mi, një burr shumë i madh i kësaj shqiptarie, kur të hynë ato, mundon ata me i fut një dyshim edhe një dilem mes tij dhe Azembejtës. Pse? Kur ka ndodh arrestimi, këta dy ka pos një përçarje mes veti. E kam pos një përçarje të dashurit e mi. Mi po ndodh edhe vllazni, ka herë muftuf. Ndodh ka herë vllazën të dashur, edhe vllaznit të një none, të një babet, që të popullit e natë, të një barku, ka herë mu grind, ka herë mu i dhnu, ka herë mos me fol, po më i miri për aty në dyve është ai që e nisi pori me selam. Ai cili kthehet, ai që zgjat dorën, çajo trimi më i madh i shqiptarisë. Me shqiptari të dashurit e mi, Allahu dhul xhelal e ka begatu këtë popull. Edhe ky popull nëse don mi a ditë vlerën kësaj shqiptarie, do duhej me kon shumë besimtari i Allahut. Nëse je besimtari i Allahut, Allahu ka me të ndihmu, Allahu ka me ta lehtësu. Edhe çka i thot aja bën, thot qëre, thot Ahmet, ngomir, thot ta ka bon këtë kurth, ty, thot ta ka bon këtë kurth, thot ty, thot Azembejta, thot e kusht ka thonë ty, thot ta ka bon, thot qëre gazetat e në Vustit, e Bërbez, Gazeta Ekspres, që që po shkruun, që që kanë pos emrat vëzë nërysha i kanë pos, thot që po shkruun, thot, që po shkruun, e tash njerit meqëm, i vyn përgjigjaja me Delis. I vyn me ditë çka ka thonë Ahmed Delia. Ahmed Delia ka morë gazetën edhe ka bo tërëq. Edhe ka thonë, unë e shkin që nuk di me lexu, a shkohun e në gjë. Shkohun e në gjë. Qysh e në gjë, në ka thonë, shkohun e në gjë të pabes, e në gjë të rathtar, e në gjë kështu, e në gjë kështu. Për vllazni, rahmeti po shpirti Ahmed Delis, kur sa kish morë menja ati edhe plot shahidave tjerë që ka shqiptaria, që vinë prej bive të shqiptaris, flasin shqip, e folin zije tërë për këtu adetet tëna, për besimin tënë islam, për ezonin tënë, për imanin tënë, jam i bindun, ma përpora kishin zgjedh durët në ujtë vol me i fut, ose në zjarë, ose me asgjësu jetën e tyne, e veç me e ditë si informaci runa zët, ne uzubila, me ndodhë dikush për i bive shqiptaris, mos me ngjinu Ramazanin, e mos më gëzu që përvjen Ramazani, e mos me jetu si mbas islamit, e si mbas regullave tëna. Mirë për të dashur të mi, Allahu dhul xhelal e ka kriju edhe xhenetin, e ka kriju edhe xhehenamin, i ka kriju mundësit me shku edhe në xhenet, kur nuk u konë ma kalaj se me shku edhe munis për xhenet, se sa sot. A pse vllazni? Pse? Jam shumë i vetëdijshëm që po them këtë fjalë, sepse kur s'ka pas hoxhallar më shumë, edhe kur s'ka pas literaturë më shumë që e njeh Allahun, e njeh pejgamberin e Allahut, alayhi salatu wassalam, kur më shumë s'ka pas shqiptaria se sa sot. Do mundësia për me njoftë të vërtetën kur nuk ka qenë më e madhe dhe më e mundshme se sa sot. Mirë po të dashurit e mi edhe mundësia për me shku në xhehenem kur nuk ka më e madhe se sa sot. Kur e për këtë arsye, po mundohen një pjesë e madhe, disa qarqeve të caktume, njerëzve tonë, po vëllezërve tonë, motrave tona, bijave dhe të bijve tonë, me ja ndru mentalitetin. Mi thonë të bardhës të zezë, e të zezës mi thonë të bardhë. A ka mundësi kjo me ndonë? Nuk ka mundësi. Nësë një rëthon, mirë po nëse ne heshtemi edhe nuk flasim, atër dine vllazën të dashur se edhe na imi pjesë e asoj strukture, të ati mentaliteti, edhe një dit do të na, në uzubila, nëse nuk e ngritëm zonën, edhe nuk e kërkojnë me të vërtetën, është në rrezik që do të na dënoj Allahu pastaj të gjithëve qysh i ka dënu Beni Israelit. Allahu ka kallëzu, Allahu dhul xhelal ka kallëzu se me gjuhën e Hazreti Dautit edhe Hazreti Isës birit Mariemit,
Këta dy pejgamber të Allahut i kanë mallku Benu Israilet sepse ndryshe flisnin, a ndryshe punonin. Ndryshe flisnin, a ndryshe punonin. Allah i ka kallëzu. Edhe ka njëjtën kohë kur e kanë po të keqen, jo vllazni që e kanë ndru ose me mor iniciativë për me ndru, po ata nuk kanë parandalu. Pas nuk ka thonë keqë për e kje punë. Kush pineve thot keq, e sheh për shembull vojzën e vet çish po ec, kërkush nuk merr mosa. E sheh djalin e vet çish po ec, kërkush nuk merr mosa. E sheh a më kon tjetër kujna po. A kur është për veti nuk e sheh. Kur është për veti nuk e sheh, ja nuk e sheh. E kthyer me sy të rahmetit, halo se ka marr vesh kë. A kur është për nxehti, apëton ja nisi aplikon ajetet e xhehenamit edhe hadithet e xhehenamit. Sikur njëri kur i diç baba filonit, tha ja tha s'bën tha me fol gjenozën e babës tonë. Tha pse s'bën? Tha se qafer u kone. Pse qafer tha baba jam? Tha se su fol, po fol me burka herë, por ka dalë se rahmetin e ka Allahu të madh. Ja tha qafer u kone. Kur çaj njeri njëjti, diç baba, edhe baba i tij su falke, i porin saf. Edhe pi thamë ti çapo lip tash ti më fol? E tha e kon baba jam. Do të thonë se na kështu i trajtojmë na, atër dinë vllazën të dashur se na nuk kemi të i trajtu njerëzit që ka thonë Allah, sikur se vllaznit e Hazreti Jusufit. Kur ke i vogël Hazreti Jusufi, ja bëjshin Jakubit djali yt. Kur u boi madh, u bë ministër në qeverinë e Firaunit, ja bëjshin o vlloj jam. Ata është vlloj yt, a kur im kon para 20 vjetë që s'kom pas fuqi, s'kom pas kuvet, s'kom pas mundësi, ju më kon i vogël, më keni nënçmu, masane keni menu më myt. Më theshit ti e djali i bobës tën, nuk theshit vlloj jën. Qështu vllazën nuk bën njerëzit me i trajtu, sepse ta bjen Allahu punën, që e ka prun punën beve të Jakubit, të njëjta dur, tha e gjojten në bunar, po të njëjta dur, tha po të njëjta dur, mas 20 vjetë e kërkanin mshiren edhe ndihimen e vllahu tyne. Ama të njëjta dur. E vjen Allahu ta sjell punën. Prandaj nëse ti harran, Allahu nuk harran. E kështu që për na vjen ky muj bekum me na ngjall pak këtë imam, me na zgju prej gjumit. Vllazën rinia është na shkon dekadencë. Një pjesë e madhe shoqënisë, o vllazni, to e përdor drogën është. Një pjesë e madhe vllazni tu luajtin në komor, në fajde. Një pjesë e madhe e popullit tonë tu përdor hashashe, mushashe, mudreçe, ku e di çka është ata. Këtë vjen kjo si rrjedhoj, sepse shkollat tona vetë si të edukohen, të emancipohen, pikërisht në shkollat tona po përdoret ai shejtani mallkum. E kështu që duhet me pas kujdes, nuk ec droga me shqiptari, nuk ec droga me islami, me iman e me besim tek Allahu xhalla xhelalu. Andaj këto sene duhet mi parandalu, sepse këto pastaj i sjellin vrasjet. Këto pastaj i sjellin vetë vrasjet. Që sot këtë Kosovën kena me ligjeru në hutbe, kena me mbajt një fjalim për rrezikun e vllavrasjes, edhe vetvrasjes, edhe fajdës. Vllavrasja, vetvrasja në Kosovë është numri të urrit katastrofik. 10 vjetë o vllazni, unë fëmijë më kom, po ju jeni matë vjetër e monin men, të shqiptari s'ka bo vaki me fur njeri vetën. Kur s'ka bo vaki? Njerë në 14 vjetë, a kanë dëdha ja. A llogarit e pima se lufte, e deri sot, a dini sa raste e kanë vro vetën. A kanë vro vetën të gju pesnolit, a ka vro vetën me litarën, në qafa, ka vro vetën të ira alti vetët. A dini sa? 300 njerëz të regjistru me emën me mbjemën. Dëbive dhe bijave të vatanit të unë. 300 njerëz. Kjo është shifër alarmon të vëlla. 300 njerëz. A e dinin tentativ sa ka ndosh me vra? Po që e ka pështu baba, e ka pështu nona, ka pështu hëgje, ka pështu shtete, ka qëllu dikush. Tentativit, vrasjen tentativ. Vetë vrasjen tentativ. A dini sa? 4.000 raste të shënuar në polici. 4.000 raste. Mos me pas që Allahin i njëri ato me pështu ato, naj baba, naj vla, naj mëtra, naj grua, naj antar të familjes. Mi thonë, momre për i zetë zote, momre, mo se zbohët kjo kështu. I shkon në raste jo 300 tash, po i shkon 4.000. Po ata të Allahu llogaritë se kanë vro vetën. E du të mu pëndu. E për neve pastaj është një shifër alarmante, të cilin duhet me kërku ndihmën dhe falin e Zotit inna waliyu zalika wal qadir alayh. Allah i rujtë që fashabar
artarna për natrat e zonën, e faleminderit shumë. Edhe një vllazni, ju lutem për hir të Allahut, mone qetësinë, në telefona nuk ka që kjo unoz, na pas ka ardhë, dikush që pas ka ble, 100% nuk koni fejum, Allah herujt ja rabbe, ku e gjete këto? Në abdeshane, kujna i ka upu noza, vjen e merë mas gjumoj, inshallah. Ti të rerë unozë më se legjët këmë doja, Allah i trujt, e që fa që bërë. Nalli telefonat edhe mundësisht për hir të Zotit, mone qetësinë, sepse ju e dini hieshia e xhamis, po edhe ibadetit ton më varet prej qetësisë dhe argumentit. Atje inkasonti po të ka orë vaktia, kështu që pas namazit të gjumos e merr një vaktin të inkasonti, e kush e kona i bërsh të inkasonti, ato nolni dhe jep një selam, e merr një me të mirë, se na i dhënëhet kë, tani s'na vjen hiç. Allah ju rujt e qofshë faqe bardh. Faleminderit shumë me vëmendje, Zoti qofti kënaqur e na udhëzoft Allahu, e dal nga dalë edhe një gjumë dhe vesh pohimi në Ramazan. Allahu na mundsof me prit atë bekum, e mu gëzu për atë bekum, e faqe bardhë, me shëndet, e me mirësi, e me shok, e me familje, e me vëllezër, me motra, me prindë, me keq çka kemi, më u kënaq, e më u gëzu, të engjinu, e të boj ibadet Zotin, ati i kof shumë falë. Faleminderit shumë e qofshi faqe bardhë.